Puthjet në buzë mes femrave të estradës tonë janë bërë trend kohëve të fundit. Puthja më e komentuar mbetet ajo mes këngëtarës Eraj Strefi dhe Enca Haxhiut. Me këtë puthje që shumë kush e quajti si gjest lesbikesh, vajzat morën shumë vëmendje. Por Era nuk mbetet femra e vetme që puthe Encën. Këngëtarja nga Tirana u xhirua në një koncert në Kosovë duke puthur një fanse të saj. Një tjetër puthje lesbike që ditët e fundit tronditi opinionin, ishte ajo mes gazetareve Mira Kazhani dhe Rezarta Delisua. Se i pëlqen të puthet me femra, ka treguar edhe njëra nga shqiptarët më të famshme në botë, Rita Ora. Puthje lesbike, ajo shkëmbeu me modelin e njohur Kate Moss. Listës e femrave shqiptare që kanë të tilla preferenca, nuk i mungon as Kalashi e Fjola Morina.